حي على الفلاح. شو الغزر امطرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi ju. Kjo përshëndetje që e shoqëron muslimanin që prej 14 shekuish, kjo përshëndetje siç deklarohet në versetin kuranor që na bëf Zoti prej atyre të cileve e marrim këtë përshëndetje drejt për drejt nga Krijuesi i Gjithlavdishëm, Salamun qawlam mir rabbin rahim. Paqja kjo fjalë nga Krijuesi i Gjithmëshirshëm. E deklarojmë të hapur këtë tribunë me emrin e Zotit i Gjithëmëshirshëm i Mëshirëploti. Të gjitha falje dhe falënderimet i dedikohen krijonjësit dhe edukonjësit të mbar botrave. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Ndërkohë përshëndetjet më të përzemërta. Më të dashura janë për më të dashurin e Allahut dhe të mbar njerëzimit, profetin Muhammed. Paqja e Zotit qoftë mbi të. Ky që u emërtua në Kur'an pishtari ndriçues, mëshirë e mbar universit, e bëri Zoti diellin e udhëzimit që nuk do të plotësojë kurrë dëshmia pa e dëshmuar se ai është rob dhe i dërguar i tij. Të dashur vëllezër e motra, e falenderojmë Zotin ndryshuesin e situatave. Ato objekte të cilat u ndërtuan për të shuajtur këtë mirësi të madhe të cilën ne po e përjetojmë sot, e falenderojmë Allahun që në objekte të tilla sot lartësohet fjala e Zotit, e përmendet figura më e shquar e njerëzimit, ndryshuesi i udhës që e nxori njerëzimin nga errësirat e shumta në dritën e vetme. Por këtë program do doja që ta hapnim me fjalën përshëndetse ku do t'a jap tek juve kryetari i Bashkisë Islame të Kryeqytetit të Republikës, pikërisht Bahri Efendi Sejdiu. Audhu billahi minash shejtanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Falëndrimi dhe lavdërimi i takon Allahut, krijuesit të botëve, sunduesit absolut, paqja dhe shpëtimi i tij qof mbi të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e ti fisnike, mbi shokët e ti besnik dhe mbi gjitha ta të cilet ndjekin rrugën e ti dhe në ditën e gjykimit. Të ndëruar vëlezër dhe motra, fillimisht ju përshëndes me përshëndetjen më të bukur islame në emër të Këshillit Bashkisë Islame të Prishtinës. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ska dyshim se në periudhën kur filluan të fikeshin shkëndijat e fundit të besimit në një Zot, dhe kur bota u gllabrua nga ignoranca dhe keqkuptimet e shumta, Allahu Xhella Xhelaluhu dëshiroi që të dërgoj të dërguarin e fundit të ti, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, udhëzim dhe dritë e njerëzimit deri në ditën e gjykimit, në plotësimin që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam erdhi si diell i pejgamberve deri kur e urdhëroi Allahu xhalla xhelaluhu me shpalljen e tij të fundit Kur'anin famlart, si plotësim i lutjes së Ibrahimit alaihi salam, si vërtetim i paralajmërimit dhe përgëzimit të Isait alaihi salam, dhe udhëzim i njerëzve deri në ditën e gjykimit në islamin e vërtet, në atë të cilën Allahu Xhelle Xhelaluhu i shpalli edhe shpalljet para Kur'anit, i dërgoj edhe pejgamberet para Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj, sa do që do të mundohen njerëzit në ruzullin toksor deri në ditën e gjykimit, që të vuin dyshime në figurën e ndritshme të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nuk do të kenë mundësi, sepse Allahu i madhërisëm Kur'anin famlar thot:
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مدفرتيت سا الله ذا أنجوتتي مذروين محمد عليه السلام إذا أتات تسلت كان بسوار مدفرتيت كركوين مشير ذا فسن كريم برت درغورين تي أنداي إذا أنجوت إذا نيرزت بين سلوات بي محمد صلى الله عليه وسلم درين ديتن جوكيمت وتم وتم سأي إشتن يريو إفوندت i përfundimit të revelatës hynore të Allahu Gjelle Gjelaluhu përgëzuës dhe paralajmruës i të gjitha atyre të cilat Allahu i madhruar dëshiroj që ti përmbledh në një fjal, në një liber, në një përmbledhje të ndryshme në Kur'anin famlart e që esenca e gjitha këtyre ishte besimi në një Zot dhe që esenca kryesore ishte Islami edhe para Muhammedit a.s. dhe të ndalemi të nderuar besimtar që të meditojmë në këto urtësi edhe në biografinë e Muhamedit a.s. edhe në fisnikrimin e ti edhe në pastërtinë e prejardjes e ti edhe në thirrjen e ti në ilegalitetin e ti në përhapjen e islamit të ti në hijretin e ti në isran dhe mirajin e ti dhe në të gjitha ato hadithe dhe synetet të tia të cilat i shohim dhe i përjetojmë edhe i mësojmë çdo ditë nga sireja apo historia e tij e lavdishme që me të vërtet njeriu e fatkeqësisht ne besimtarët musliman jemi larguar nga urtësitë dhe ëmbëlsitë e tyre. Andaj e lusim Allahun xhalla xhelaluhu që edhe në këtë tribun, edhe në këtë takim tonin që jemi takuar dhe jemi mbledhur këtu në këtë vend për hir të hijretit të tij të mësojmë nga inderuar i jon ligjërusi jon doktor Shefset Krasniqi për urtësitë e hijretit, për të mirat e tij, për dobit, për dobit e tij që me të vërtet na hyn shumë në jetën tonë për t'i praktikuar ato jo vetëm me hijretin apo shpërnguljen, por për të mirat e tij, ato cilat me të vërtet dhe urtësitë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam na janë vetëm ndriçues të rrugës së son deri në ditën e gjykimit. Andaj e lusim Allahun xhalla xhelaluhu që t'ju shpërblej juve që keni ardhur këtu në këtë tribun, edhe ligjëruesin ton për kontributin e tij të madh, e nuk ka dyshim se ju pra do të jeni ata të cilët do të dëgjojmë nga fjalët e tij dhe nga sireja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që kemi udhërrëfyes tonin deri në ditën e gjykimit. Edhe një herë ju përshëndes, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke falendëruar kryetarin e Bashkisë Islame të qytetit të Prishtinës, na dha të kuptojmë se myshde është për ne për mbështetje të shëndosh, mbështetje që kur nuk do të bije poshtë, e për këtë thirja na u bë nga më i miri profet, pra ndaj edhe quhemi më i miri umet. Do të kisha knajtësin për të interpretuar fjallën e Zotit, pra disa nga versetet kuranore, pikërisht studenti i medreses së Prishtinës, Egzon Ibrahimi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين سبقت لهم من حسنى أولئك أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون
يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء سجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم Ati ku ngrihet fjala e Zotit do të ndriçonin ato vende siç ndriçojnë qiet nga toka, prandaj ne themi kur nuk numrohen Kurani çudi. E kur lodhjes ndihet në leximin e tij, çdo sy i lexuesit në të gjen kënaqësi. E kur shkapet pas këtij Kurani vetëm se ka gjetë siguri. Ndërsa Allahu në Kur'an thot: "Law anzalna hadha al-Qur'an ala jabal", po qëse do e zbritshim fjalën tonë pra këtë Kur'an tek shkëmbind vetëm se do të kurëshin nga frika. Lavdi qoftë Zotit që na bëri inshallah prej atyre të cilëve zemrat tona dridhen nëpërmjet dëgjimit fjalës së Zotit. Ndërsa tani do doja t'ia jepja fjalën se kur do Zoti një popull ja shton dietarët. Shton në mesin e tyre njerëz të ditur që të ndriçojnë me mësimet kuranore e profetike. E padyshim, një imam i nderuar i përkushtuar, që lavdis Zotit ka pas jashtëzakonisht ndikime në përhapjen e dritës së Allahut, është pikërisht ai për të cilin do të ftojmë, ai është imam i nderuar doktor Shefqet Krasniqi, që do të mbajë temën
edhe pse ne dim njohuritë e tia, edhe pse nevoja për këtë temë është e madhe, por koha do të jetë pak e limituar, do të japim mundësinë deri në 30 minuta brenda pak apo shumë brenda kësaj limiti kohor që inshallah Zoti e pranoft, Zoti e ndihmoft. Inna alhamdulillah nahmeduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastahdihu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمد عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم ثبتنا على الدين اللهم لا نسألك علما نافيا وقلبا خاشعا ودعاء مستجابا وذكرا واسيا حلالا اللهم علمنا ما أنفعنا وأنفعنا بما علمتنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وبعد فلندريمت ذلا دريمت إتاكوين جثرت ماضي الله عز وجل إتسيلنا كاكريو ونيفا ذا جدجا تيتر كوش كاكريو tjetër kush diçka pas të madhët Allah, a ka krijus pas Allahut, a ka falenderus që të meritan falenderohet pas Allahut, a ka fornizus pas Allahut, të barëke wa ta'ala. Hamd dhe falenderim të madhët Allah deri sa të knaqet me ne, hamd dhe falenderim të madhët Allah edhe pas të knaqet me ne, dhe hamd dhe falëndërim të madhe të Allah që shmeriton lartë madhërija ti të barëke vë ta'ala. E ne me plëtë modesti thejme se jemi të pa aftë ta falëndërojmë lartë madhërin e ti që shaj meriton dhe që shaj ti i përket. Dhe gjithëherë dhe gjithëherë salavat dhe selam derin kiamet sa pika shi u bin e sa gjithë e shkunden e sa fërmarja marrë njerëzit e sa goralesa dhe thërmia të zalët dhe të zhavorit në këtë shkretetir të madhët kësaj dënjaje ka, bim salavat bim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, njeri unë për të cilin është folur dhe flitet mësë shumë të në botë. është folur, flitet dhe vazhdën të flitet për te mësë shumë të derin kiamet. Ashtu si që është folur mësë shumë të për islamin dhe muslimant dhe vazhdojnë të flasin dhe të flitet për islamin dhe muslimant dhe dhe të vazhdojnë derin kiamet. Kështu Allahu e ka caktuar të barëke vë të ala e ne jemi prej muslimanve. Vëllezër dhe motra, shumë ju të ndëruar të respektuar, ju hoxhëllar dhe kolege, ju studenta, natyrisht nga zemra dhe me shpirt ju thejmë selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, selam ju për cil u për cilt derin vër, dhe me selam u rinjallshi dhe me selam u futshin gjenet, dhe me selam u pritshin me laqet Allahu të dyrë të gjenetit, dhe u vizitofshin dhe u përshëndetshin mrena juve me selam edhe në palatet e juja në gjenetet e ëmbla, të cilat Allahu i ka përgaditur për rabët e ti të devat shumë. I falenderoj organizatorët me shpirt, Bashkisë Islame, Forum në Rinis Bashkisë Islame, Këshillin e Bashkisë Islame në Prishtinë, me kretare, me krejmame dhe kolegët e mi, për këtë organizim shumë të ëmbël dhe të mirë për dy çështje, dhe thujnë dash për tri, çështja parë më bëhë sebep dhe shkaktar me i të buë këtu ftyrat mira dhe të ëmbla në një vend ku kemi hapsir dhe mundësi me oshfryje. Se jo gjithë këmë për mundet njeri me oshfryje dhe me thanë krejta të qapodon. Me u të bu për hirë të Allah të zëgjër dhe për asë një cenzur me fola të që kanë e dëshpirë të zëtën për shta kemë liftu, la ilahe illallah, me kanë të lirë.
Së dyti, në veçanti, madhështia është edhe më e madhe, kur këta 33-ja dhe këtë gjemati ambel dhe i mirë mblidhen për ta përkujtuar njeriu në më të mirë në ruzullin të kësorë. Nuk është me rëndësi dita e asë data, por është me rëndësi ngjarja e hijretit dhe është me rëndësi her pas her se ka nevoj muslimani me shpirt, me onal dhe me meditu dhe me studiu e atë madhështit madhë të ati burrit madhë që Zotë ndëroj njerëzimin me te. Ani pse ne tanë dim për histori, për sirën e pejgamberit alejhi salatu vë selam, dhe së treti madhështia gjithashto e këti me gjlisi është edhe në kohën kur kemi nevoj shumë të sensibilizohemi dhe të bashkohemi gjithmonë muslimant, kanë nevoj të jenë të bashkuar dhe unik, por mësë shumë të kërkas të hi dhe sfidat më dha, kanë nevoj muslimant me qenë bashk. I falendrej para falësit e mi, të shkelqyshëm, të cilet e zbukurun dhe endreqen dhe mu sa më dhanë, vëllënët dhe korajo edhe më shumë, anipse të vazhdejshin edhe pak, gati që spata që ka me dale me folë, veshmi për shëndet. Zoti shpërbleft, esaj përket fjalëve të fundit të moderatorit të nderuar, se Allahu e ka ndëru këtë popull me ulema e tjere e tjere, kjo është belaja dhe keqja ndoshta në thojza, se nuk bënd të mashtrohemi. Ne jem talebe dhe kur gjuma shumë, haxhallar dvegjel dhe kontribus dhe shërptor dinit madhët Allah, e bashk me ju me emrin e Zotit Gjellëshanuhu dhe me dhjetra mira dhe qindra mira shqiptar dhe musliman gjithandej në Balkanin tonë dhe jashti, me emrin e Allahut kemi me që ki din para. Me emrin e të madhët Allah bi izzi, azizin, au dhilli dhe lilin, me krenarin ati që krenohet dhe me nënçmimin ati që nënçmohet, këtë din ka me hecë për para me emrin e të madhët Allah. Se Allahu e donë këtë din, Allahu e donë këtë vend, e argumenti pse donë këtë din nuk ka nevojë se dyjaja që Zotit donë këtë din, e argumenti pse donë këtë vend e cek i nderuar i pak ma heret, se Allahu i madhruar u ka quë hoxhëllar, dhe u ka quë musliman, se musliman pa hoxhëllar nuk kanë vlerë, pashtaj hoxhëllar kanë dalë prej muslimanve. Dhe se argument tjetër Allah e ka rujt këtë din që 500 vjetë këtë vend, dhe veç një shpejtësi për pak sekonda, shaja një vëzhgim apo një meditim shumë të shkurt për 500 vite sa është lyftu këtë din i Zotit, në veçantin 100 vite të fundit, rafsh 100 vjetë, 1912, 2012, është 100 vjetë pej kapitulimit të fuqisë më të madhën botë të muslimanëve, që njerëzit krenohen që ata e në largu, për të njëjtën në kohë sa është luftue identiteti muslimanit që 100 vjetë në Balkanin tonë. Dhe subhanallah, argument tjetër, se omunun, armistët madhët Allah, trashëgimtar të komunistave për me e spastruet trollin e Balkanit në përgjithsijet Kosovës tonë, në veçanti, nga muslimanë, dhe u krenonin se ne po i luftojna fundamentalistat dhe muslimat dhe të tjertë, në kryemi Miloševićin atje, i cili është tash të vlu në gjehnem atje, Allah është të vdenimin ku është, e Allahu azzohë gjeli kthej muslimat këtë vend, sepse Zotit dënë të madhrohet Allahu në këtë vend. E që përdo argumente ma shumë? Allahu pa dënë që këtë të thuhet, la ilahe illallah, dhe thirët e zani pesër në ditë. Elhamdulillah për e të madhët Allah. Së do që tjetë, a ima për këfizaj kohen, e pasha Zoti, nuk e di shka ju thëmë, e inshallah kam shka me thonë diqka, dhe kini shka me ngu. Nëse nuk ja qëlloj, Zoti më falë, e ima bëne halal, faj është i për bashket, por nga rkesat e më dha, mu më ka dash për me qenë, masi insinqert me kërku falje, fillimisht e jënë fund, krejt një orë, më pregadit, atër që kam qëhë mja thonë juve, anë shpirt kam shumë sen, por në men nuk i di sa kam. Se në shpirt edhe në mendje ka dalim, e në veç anti këtë kohë, të trubull bajagi që jemi duke kaluar, apo në një stuhije cila është duke fryer, por Allah azze u gjelë është i madhë. Dhe muslimant janë të mëdhej. Dhe kë islam është i madhë, la ilahe illallah.
هجرتي رسول الله صلى الله عليه وسلم وزد ساي أمبل أساي مير Ja më ndu mishtjelu disa qështje jon nga ana historike shumë, me ju kalzu histori, anepsone dhe liber kam shkruatje, rruga ndryquar dhe ja më ndu me përshkruje deri dikond historinë e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, disa të mira, disa dobi të cilat nëziren, por prapë se prapë në shpejtësi e lezoa nërë që kam shkru, thash sen s'pas në shkru. Sepse së ngopet njëri ju sa do që fletë për hijretin e pejgamerit, alejhi salatu wa selam, se nuk është thjesht si hijret shpër ngulje. La ilahe illallah me onal dhe me kaluet gjarën e hijretit e me dalën kohë të omerit. Pse omeri, a i njëri largë pams, bashkë me shokët e vetë, rani u i di që me qenë bashkë hijreti. Piknisje e një kalendari, e një takvimi, e një historie, një epoke të re, të një shëqërije re, cila tashme ka me ndryqu si kandilat të mëdhejt të cilat ndryqojnë, apor si kurse yjet e bukur në krye me hanën i 15 të cilat ndryqojnë shkretetiren, ndryqojnë token e Zotit. Pa të dëngjarje tjera, ke vdekja pe i gamberit, e ke lindja pe i gamberit, e ke Israj dhe Miraj, e ke fillimi shpaljes, dhe ke shpërngulja në Habesh në Etiopie, ke shkurja tina në Taif atje, pat ke shlirimi Mekës, ke lufta e Bedrit atje, dhe në gjarje të mëdha, vërtet të mëdha, por hijreti për deri sa është marrë, ja me kuptu se është i veçantë. Anda ja vlen në shpejtësi, disa pikat i marrë më sa na premton koha, disa dobi dhe urtësit më dha, e të mundohemi në shpejtësi, natyrisht të zbërthejmë disa prej tyre. Një prej urtësive që mendej së shtepër më rëndësi të merret nga hijreti pejgamberit alejhi salatu wa salam, është me bo bashkë mes e të tawakkul mbështetje të madhin Allah dhe mes marrjes së sebepeve që na vynë edhe neve sot. Dhe krejt këtu që atë cekum, na vynë neve sot shumë. E kjo është elementare, nuk është element apo bazë vesh të lexojmë, sepse sira nuk është Kur'an, e ndëgjën sen se mërvesh për të naqët shpirti dhe mushës se vape kënaqësh. Të kishë vazhdu bile me lexu Kur'an ma mire, konë se me nëla neve me full, në është takë shumë marë se vape ma shumë. Por sirja e pejgamberit nuk është diçka e tillë. Këtu nëse nuk nxjerr diçka me përfitue, e me këqyrë vetën ku je, dhe sa jemi largë dhe afer dhe me mundu me praktiku, atër pak kemi përfitu. Pra me bo bashkë, mëse të wakkul alë Allah, më mbështetë madhin Allah, dhe me i marë sebepet. Sepse njerëzit shumë herjen të ndarën dy taborët, në ndryshme nëse mund të quaj kushtimisht. Katë vlëzër dhe muetrat të cilët muslimën përgjësi janë shumë të mbështetur në të madhin Allah. Atë që në të mbështetur sa që ka një herë dalin, në thojza, për të mashallahit krejt atje. Por këtë kësysh me sebepen kitan, a nuk i këka kërkon sebepet shkacet. E Allahu i ka grëshëtu, i ka liu. I ka liu dhe Allahu azze o gjel të wëkkullin, më bështet në Allahun dhe me sebepet të cilat miren për me krye që atë mund për me qënë vend. E aj që mështetet dhe mërë sebepet, Allahu ka me ndihmu, o me jetë të wakil alë Allahi, fëhu a hasbuhu, a i që mbështetet zotit, Allahu ka me ndihmu. Ka me qelë zoti udhë, mbështetet zotit i mërë sebepet. Jeshku në fakultet, e jeshku në pun, e ke desh më martu, e ta ka kujt më feju, e ke desh me qelë biznis, e ke desh të ata, mërë sebepet, mërë sebepet. Mërë sebepet. E me këqyrë pejgamberin e zotit, alejhi salatu o salam, se si i murë se bepet në maksimum krejt që ka janë të mund dëra, deri në detaje, alejhi salatu o salam, në detaje, një strategji, apo një plan i definuar në mënyrë të përpikt, ditën kur me dal, në kohën kur me dal, në cilën rrug me njek, kush është shoqru si tina, pastaj në cilin vend me qëndru, cilën rrugë me njek, cilën rrugë me njek kanë fjale më jo, rrugët cilë ashtë e zakonëshme me shku për në Medin, por rrugën e deti që është e pan johur. Me njek rrugën tjetër jo që njekin trektarë të rëndëm dhe është atë them. Kush me i dhanu shqim satërën atje gjatë asaj periudhë dhe 30 ditë në shpel, kush me avqu lajme të atje satërin se në shpel, nuk di që ka bohët jashtë.
strateg. Pra të arsye, kur thush se pejgamberi jon ka qenë strateg, po kete drejt, dhe atë strateg i pashaq derin ditën e kiametit me emrën atë madhët Allah, Azza wa Jall. Dhe im shtetër në Allahun, se bepet tana timur, dhe qa që im shtetër në Allahun, kur hinë në shpel, dhe erdhen që farë për mikrinalt, dhe Bubekri pak ma i dapt, natyresh se është njeri i thjesht, ajo pejgamberi Zotit, dhe thaja, Resulullah me ullë krytë poshtë kush në ashe, thaja, Bubekër më së mërzit, ma dhanë nuk e bithnini, Allahu thalith o huma, Allahu thalith o huma, Allahu është i treti i aty në dyve, pra që ka të mërmeni aty në jemi dyvet, e Allahu është i treti jon, iman dhe bindja në Allahun, dënjaja më që në kam se kur të pështetë është Zotit e të mërë sebepet, Wallahin, ka kush që të ban, kur derin ditën e kiametit. Hijreti, ngjarja hijretit është përnguljes nga Meka në Medin, nimsan mëslimën derin kiamet, që në disa pikët të ka lejë ma shpejt, disa do të nalim pak ma gjatë që me ndesje ma efektive, apo ma të frëqme, apo ma të nëvejshme që jemi ne për to. Imsan mëslimën mës me qenë pesimist dhe mës me u dëshpruhe. Pesimizme apo dëshprimi është një element i përhapon miljetin ton sot të dush. Sot që njerëzit shumë erkalojnë edhe në depresion të madhë dhe dëshpruhen për jetës krejt si shkak i pesimizmit dhe se shkak i dëshprimit tina në qatë proces të cilin është nisur, apo qatë rrugë që ka filluar dhe nuk po ka suksesën të e. E islami thët, jo, mëse hëmë shpresën kur, mësu dëshpra. Pejgamberi Zotë sallallahu aleyhi wasallem, i bindur në fitoren e Allahut, se Allahu ka me triumfu, i pa dëshemt. Jo e të mkaqë, por ku më në vrenë, optimizmin e madh pejgamberit. Imagjino, me kasit ja kanë rrethuar shtëpinë, kjo arriti me dalë më shef pa pa heq. Shkoi në shpell, najti 3 ditë. O përhap lajmi gjithë thandej se krejt shkretëtiren e Mekës janë përhapur kalorësit ushtar të cilat janë pregaditur dhe janë duke njekur me nxan gjalla pa të vdekur sepse janë premtuar 100 deve shtrejta të famshme të mira që mushme për atej cilë e siel kokën e ti i gjalla për i vdekon. Që i bje thujnë dash 5 milion dolar, dash 1 milion euro, dash i sot të dush. Në kitë moment, kitë kriz të madhe, o njësë për Medinë, Medinë e ka heq ma pak se 400 kilometra. Por nuk është pesimist. Kur ndodhi rasti me Sarakën, atë kalorë si në forë dhe të shkathë, i cili vendosi me këmgullje, me zatet, me taku, me balafachu, me pejgamerin, me nxan, dhe jo të gjallë dhe të vdekun një asil me kazve, edhe një me Allah e takoj, por kër e takoj Allah, ja shëndroj gjendje në tina, la ilahe illallah, prej kufrit në islam, dul soraka qafir me nxan, pejgamberin aleyhi salam, por o këthyje musliman, sa Allah ju rëtullë zemra që shdon, o këthyje musliman, dhe pejgamberi në qitë moment, ma kritike për gëzaj, tha ja, Soraka, në kofsh gjallë me emrin e Zotit, edhe palati i Kisras, i Persianve, komaran dorën e muslimanve dhe ty për mdoket për të shanë qafën tane, dhe trupin tanë stolit e palatit të ty në që i kanë ata. Kosh bre, për të nuk pëtina për në zena këshamja jo, kjo është islam, në kofë shumë gjallë shofëm, a shëftë që është optimist, të nuk ka muslimani optimist, pëmvarësish situatës dhe gjendjes e cila të për cjellë, dhe ne për kitë element kemi nevoj shumë, kemi nevoj studentat, sepse shumë për studentave ja fillën, dështë në fatin e parë dhe në fatin e dytë, dhe tjesë për mujë, valla, e lenë, shkën një fakultet tjetër mundohet një përve me dyja, shkën e dyja ova tri, s'pë mujë valla, e len. Dhe o dëshpru, janë njës një punë tjetër atje, valla nuk për mujë, s'pë marrok, e len. Janë njës një biznisë atje, s'pë mujë, e len. Për optimizum dhe me pas shpres në sukses, ka nevoj muslimani shumë.
Sikur sa i bubreca atje cilë është një krijesë shumë e vogël e Zotit, por na lodhe medita dhe shikaje. Përpiqet një herë bëm rëzohet, përpiqet një herë rëzohet, edhe një herë rëzohet. Shka ka bën 5 herë, 6 herë, 10 herë, 15 herë, nuk e lem pa kalu. Vetëm se ndron metodër, herë ndjallë, herë të majtë, herë torë, herë makadale, por deri sa te kalen nuk dëshpërohet. Mësë dëshpëra, e ki Allahun e madhruar. Pastaj çdo përpjekje që e bën ti në suksesin tënd, nuk ta hup Allahu Azza wa Jall, sepse ke dërë njerëz, edhe nëse ke lexuar një libër dhe fletore, edhe nëse ke qenë në dyqan atje dhe ke ndajton ditën, edhe nëse e dal me mushit me marrni dinara që ton ditën, por nuk ta ka shkruar Zoti kësaj rast ke pas sukses, ti ke më shpërblyer për çat nën tënde, për çat mundin tën, për leximin tën, për qendrimin tën, për vazhdimin tën, të paguani madhi Allah. Për përpjekjet tua, për njetën tënë të mirë që e ke, për më bot dikushi dhe me ta po hajrin të tjertë. Pse njerës të tjertë nuk dëshprohen? Pse mëslimant me qenë ma pesimis e sa të tjertë? Jo nuk fitohet pavarësia, jo sfitohet liria, jo nuk arritet shamia, jo nuk futet lande e besimin. O, ta na bëhen pa shatë madhin Allah, veç ka nevojë mës me në shupe edhe, hajtë, hajtë, grahi, grahi, hajtë, hajtë. Herë rëzohesh, herë qohesh, herë tapallan, herë qalan, por me emrë Zotit dhe lëskajt, me emrën Allahot asë Zogjel, po mësë mujë shumë ne, ata tjerë që i vinë mas neve, proceset nuk bëmë më nalë, dohet me hecë për para. Pastaj, që është gjithashtu shumë më rëndësi, derti i madhë që pejgamberi ka jetu me te. Në veçan ti derti madhë është të komandanti, kitë rast të hëgjëllar, të meshehati, të miftia, pa flasë për mëslimën, pa flasë për të laika, se këta kanë galën e interesit dënjas, veçë mështu më kesh opozita dhe të madhe, të marrë dhe i mandat, sa mëse kanë për i zatë zotë, Allah i drejtu fëtja o rabbi. Pa flasën për ata që kanë për Allah, që kanë se aj që ka për Allah, që aj që ka dertë, se dertë është i dyanëshëm, është dertë i dënjas, po është edhe dertë i ahiret i kur dalë të marrë zotit. Osh derë të dënja sepse kam obligim lazi dhe motrat mëslimën të mi, nxansa, studentat, qytetarë të thuj që ka dush. Varët, sush për përgjësis, dhe osh derë të ahiretit që ka i thu, Zotit në ahiret kur dirsh para tina. Nuk kam mesela të fitej simpati për njerëzve, nuk kam mesela të marrë një mandat 4-veqara, 6-veqara, 8-veqara, apo të rinë parlament, apo të rinë qeveriat, të rinë imam gjamit madhë, ku ta dion. Por mesela është ta kryj emanetin, fa që barë para vlaznive dhe motrave dhe mëslimonve dhe kur dalë para Zotit, që e thëma tina. E pejgamberi Zotit gajlet madhe, dërt madhe, dërt umetin e vetë, dërt shok të vetë, të cilët i për cili, dërt ata që i pëjlen për mas, nuk kokon letë për te, i la familjen e vetë. Dërt i madhe, dhe të me baj dërt i dinit mëslimoni. Dini jo ndalon nuk është din që në vetë vetiju se cili për vetë edhe kaqë. Jo, vlojo, din islam të obligon me pas përgjithsi. Dhe sa ma shumë përgjithsi që bam, je maj madhe kje pesh matë madhe në islam. Dhe të paguni madhe Allah. Pra të arsye mëslimon edhe ku lutet për krejt mëslimon, së pjesë e dinit dhe namaz. Rabben akfirli, wali walide, wali l'mu'minin. Edhe krejt mëslimon të zët. Po nuk e njëhë të në mëslimon, ta në mërqa që se njëhë. Po lutet për ta. Me pas dërt për islam dhe për në mëslimon. Pas ta hijgjretin amësëneve gjithashtu me qenë të sinqert, e kjo është tim në veti, që nuk kem që ka lodhë me folë për te, se pe pas punën për Allah, kur më sprit bereqet. Dhe të mi fasë fjallët dhe veprat dhe sielët dhe zemrë dhe shpirtin, për të madhin Allah azzo e gjell, me kërku e knatësin Allahut, që ne sa e sa mundohemi dhe krejt bashkarisht, me që të punë që i bojnë këta shqiptarët të tonë. Me kom me nangu këta neve këta shkrejt, që këshra ma mirë haj me dhe të haj pës për nangojnë. O e që të punë që i bënë, ndashka pe sakicën, ndashka pe teslicën, ndashka pe pushken, ndashka pe parlamentin, ndashka pe ditarin shkollë, që ka dush, po veç bëne për Allah. Kërko knatësinet madhët Allah. Thujo zët për hatër tonë se ty të kom zët. Edhe librën kore merat jemi u bo student. Edhe kur e lexon atje 10 herë 50 herë, po du për hatër Zotit, për izat Zotit se di që Allahu i ka ngrit lart, e dietarët, studentat, ata që marrin dije dhe ata që kryjn punën, ata që shërbejnë për popullet e shoqërisë të tjerë, është problem o Zot jam, edhe nëse nuk jam kërkushi, edhe nëse fjala jam nuk shkon, edhe nëse nuk mund të kontriboj njerëzve, se kjo ka deri Zotit, minimumi o Zot jam, bilet kam sevap të tepë.
Kjo është ikhlas. Kjo është ikhlas. Sepse me pas deshtë Allahu kishë dështu pejgamberi. Por se va pëse kishë hupë të Allahu. Apo ishë vra e po Bekri, shëqëru si ti. Por se va pëse kishë hupë të Allahu. Të bareke wa të ala. Gjithashtu, hijreti jep me kuptu se muslimën duhet me sunue, me pasunim. Gjithmon me përmirsu gjendje në shëqërisë. Mësë me mjaftu me atë qka e ke. Pra të arsye ka thani Alimi Ford, Muhibuddin el-Khatib, Rahmetullahi Alehi thët, ai cili analizën hijretin në shpejtësi dhe shef se Allahu i qërtoj disa sahab që pritun me bo hijret prej Mekës në Medinë, jap me kuptu apo kuptan se hijretin nuk se islami nuk sënën thjesht me falë një namazë mbranda në shtëpi dhe me agjëru një muaj Ramazan e me kry disa rite fetare, por islami kërkan dhe synon që të këtë islam të përhapsh familje tënde dhe i lirë pa u tur që pëtë vret dhe pëtë pret dhe pëtë pengan kërkush, që të këtë islam me përhapë në shëqëri, që këtë islam me përhapë në ekonomi, me përhapë në biznis, me përhapë në politik, me përhapë në parlament, me përhapë në shkollë dhe në punë dhe ku do që jesh, dere sa njerëzit jetojnë si musliman. Kjo është hijret. Kjo është hijret. Pra, me qenë aktiv në dinin e Zotit, se cili atë sa ka mundësi, mi kryu kushtë dhe rëthana muslimanëve, për me adhuru Zotit lirëshëm, sigur se ne bashkë me juve, sa të krej që kemë brengën kryesore në Kosovën tonë, nuk e kemë shmiru Kosovën, në kam jetë një pjesë që ati Allah, inshallah, në arunës në marrë, në zëtë, ja Arabi, por me gjithate në mbetet implementimi shumë gjanave, në kryetyre mbetet shamia, nuk mujnë me qeni qetë në shpirtin të, dhe asë një muslimën tjetër nuk qeni qetë, me thonë shumë mirë jena, pse? Sepse për e fali 5 kotë namaz, tjetër sen edhe Ramazani për e gjërej, po tjetër sen edhe për shkejli në gjamije për dalë, namin e bane. Me që ka që përfëndon islamja? Jo, vla, jo, ku është përësia nda i motrave dhe vlaznive? Ku është përësia nda i bijave tona? Islami së nënë ma shumë se kaqë. Me kryon i shëqërit mirë, të mirë fillt, e cila është shambull dhe ërnek, a një pse kjo i pëngan shumë kanë. Dhe kje i pëngan shumë kanë, është pa dhe hap të zi. Kuna për debate keni kupë, keni ndëgju dhe keni shiku, e keni nimeve shte ju, se thëshin laik të venit tonë që tu, edhe prej tyre dhe deputet, mjerë që kanë më votat, i kanë marë votat e muslimanve, po qka me bona me aleju e shamin, vojzave në shkollë, e me bo, ma 10 vjetë e marë kuha ketë me kanë piluta, kur gjëti pelsit. Me bo, t'i shalat kup zemra. Po le t'i t'lira në t'u laj, laj, lëllat. Ato që shkojnë dojnë më vesh, i shalat veshën krejt. Ato që dojnë më desh, i shalat s'deshën për i drejtë të zotit. Po dhe? Po dhe i me m'tlirë. Me bo, kur gjë me bo. Tek i obligim jam siguru njerëzve kushtet dhe rëthandat. Sëpse po pretendon që jeni një liri, s'paku nëmraj obligim fetar dhe komptar, por ti do të me nëmru bil obligim komptar dhe me të brejnë dërgjegja jo të komptare. Po pra, si do që ti jeta muslimën do të kuptojmë kështu proceset e dinit Allahut azza wa jall, apo të përfitojmë prej hijretit. Ha. Një pik tjetër më rëndësi, kjo është ambel dhe dhimshme. Hijreti nuk është tradite pejgamberit tonë, o zotë jam. Hijreti është sunnet tradite pejgamberve të më herë shumë. Ku është hijreti Ibrahimit alayhi salam? E sa mija kilometra Ibrahimi bonin kam? Për Allah, o zotë jam. E sa pejgamberi ka bo hijret? Po, vlaz një botra, po. Hijret! Për fjallën Allahu të zëvëgjel, e Allahu në ka të regu dësa në Koran, që është ashtë që është pejtyne Ibrahimi a.s. apo hijreti Ibrahimit dhe të tjirë. Prej dëbive të cilat shumë është më rëndësi që na duhet për kohën tonë, është që mirët për hijretit, apo prej gjendjes që ka qenë pejgamber dhe është imponu më është për ngullë, lufta, kushtimishta, jo lufta me shpata, por luft i deshë.
mes drejtës dhe të shtramtës, mes vërtetës dhe të pavërtetës, mes hakut dhe elbatil, mes dritës dhe territ, mes islamit dhe kufrit, derin ditën e kiametit. Kur nuk ka me unal e sira, i thejnë arabisht, për më përla, cilë për jam. Luft i desh, dalin se cili fraksion, atje budistat me nguta mërmene se dhe mëkit dënja e budista. Me kongue Marsin dhe Ngelsin e Leninin, pat me bët dënja e komunista. Luft i desh, kështu zoti ka desh të bare ke o të ala, luft i desh. Dhe kje ka vazhdu, dhe vazhdon, dhe dhe të vazhdoj deri kiamet, por fundi, që shka thani madhi Allah, këtë bëllahu le aglibenne e ne varusuli. E ka caktu, e ka shënu, e ka definu, e ka bo zoti ligj të bareke o të ala, se onë e ka me fitu. Dhe ata që njekin rrugën tem, pejgamber të mi, të bareke o të ala, inë Allah e kavijon aziz, Allah është i fort, ne në lidh me të fortin. Allah është i pamposhtur. Pra, me dhanë veti gajret sët, e nëse, e pse më luftu islami sët, pse? Pse, po kur nuk u luftu islami? E pse më luftu mbëlesa sët? Pse, kur nuk u luftu femra muslimane? Tërgëm ti mu, kur nuk është luftu në cilën kohë? Ka pas në do një kohë që nuk u luftu e femra islami, pjesë e shëshirës islami? Tërgëm? Pra normal, është halke zinxhirit gjatë të betejave, të fëshatave, të luftrave, të cilat gjithmonë ka nërë njëra pas tjetërës, kënder islamit. Dhe islami, është mënu me përbalu, gjithmonë, me përhap vlerat të mëdha të cilat i ka, dhe gjithmonë ka triumfu dhe kanë gadhë një memre të madhët Allah të bareke o tala. Dhe si këshaj, apo si rezultati kësajna pasaj, reflektimi kësajna është, se pjesë kësajnë dashthuj, është edhe urejtja e madhe e davetit në dinin Allah. Pse me kas të urejt e pejgamerin? Që ke burri keq? Kush mujti me thonë pejgamerit në mekë se kë ke burri keq? Kërkush. E pse kjo rejtnje? Sepse bënd të davetin dinin Allah. O ju njerë se unë ilah, illallah. Kaq? Adhërën e zotin ja. E pse për bënd daveti? Ta shje i keq. Pa kesh dhe redje i mirë? Po dhe dje kej mirë. E pse së di keq? Sepse dhe dje në kila në rahat. Se së për në alen në rahat. Pra të rësye, edhe në qenë me mytë, edhe edhe në gjitha të para, e gjitha që përblim, e gjitha të kurtha, atina, shokve tina, sa gruja, sa burre, sa fëmija, qëfar masakra që kanë dodhë gjatë historisë, dherë sa arë të hijgjreti në kokon lep, me lanë vatanë, ne kemë prëvu që është hijgjreti. Ka dalë gjysë miliani mileti popullë, lozën motrat tona, dath dhe desh. Dhe ende popullë është një ankth kër i kujton atë hijgjret madhë. Masiv, nuk është lehtë. Nuk është lehtë, por davetje ka qitohen. Bëndave të ndinin e Allahut kanë me të sulmu dhe kanë me të lyftue. Bëndave kanë me të sulmu dhe kanë me të lyftue. Për atërsia Allahut e bareke o të ala, ka thonë, inë në ledhine kefër unë fikune në valuhum li osud duan se bili la. Fesu unë fikune ha, thume të kune alejmë hasreten, thume ju glebun, o ledhine kefër u ila gjehenneme ju shërun, kanë me vazhdu. Deshtës deshtë të legjit zotit që shtash e sira përleshje, kacafytje, e rrymave, e ideve, e do legjive, se cilë pretendën që në hak dhe në kiamet, pjesë e kësajna është se atatit cilët e kanë më huar islamin, Koranin, pejgamerin, a.s. kanë me vazhdua me kontribu me përhap të shtremten dherin kiamet. Në format të ndryshme, kanë me dhanë dhe adhanë, një qimë deve e dhanë për pejgamerin, për krytë tina kushësjelë. Edhe se dhe kësaj dite, japin pare dhe i blejnë njerëzit, i blejnë gjematin, i blejnë gazetart, i blejnë deputet, i blejnë edhe hëgjëllart, për me fol keq kunder islamit dhe kunder davetit. Ka vazhdu gjithmonë dhe vazhdo në kjo. Për të rësumë se që dhe të vla, nëmëro procesi jetës o kjo. Të këshyre vetën e stabil, a i ki rojt thell, në dinën e të madhe të Allah, edhe hec për para. Stuhit kanë me fry, djata zëmajtas. Por kjo është shambull që ne mi lidhë për të dhe ne përmjeti për Allahën e madhruar, apo ne përmjet historisë dhe fjallë dhe veprave tina. Rrugë Allahut. A me ndun njerëzë nuk kanë me usë provu, dhe së provohen. Pra,
Kemi shumë për me folë naturisht, masi kena motrat këtu nuk bën për cikë rolin e madhë që ka lujtë femra në hijret. La ilaha illallah, nuk ka kanë le për esmam, ajo vajza e bukuroshe. Motra ajshës vajza që i ka bu Bekrit, e të rëgën në ngrata një rast, gjitha sakrifiz që ka bo, për më shpërngull për i gamberi, e para tina baba i saj, e la familjen, e la grun, e la qikat, kujna pjallen, armizhë më të përbetuar të madhe të allan tokë të zotit, si e bujgjehli dhe të tjerë, dhe thëtë ngrata, erë dhe bujgjehli, erë këlla blak, për i ty në bujgjehli, babam, babam të dera, kë ki babën, zdiva la, e të më ka dhezë në shëplak, dë vëth në tokë, për i sikletim ram, ja ka të rëbullu së qike, sa i shkret e kaj madhe, sakrifisë madhe, hajshja, sakrifist më dha, qëfar sekreti, më rujt sekretin, e sëtë ka njëherë të motrat, gru së tane, tu të shme kalëzut diqka. Do të me mbajt sekretin, dhe me qenë aktive dhe e gjallë, do të me avon rolin edhe femrës mësliman me kontribu në shëqëri. Nuk e ka kriju i madhi Allah femrën, veç me na e të në shpi dhe përthmi dhe kaq, aje mund të bëj më shumë, dhe do të me bëj më shumë, por do të mjë kriju kushtet, rëthanat, në mënyrë që mësë më këndërshtu atje me parimet të islam, më në me kontribu të shka e shkel parimet tjera të islamit atje. Këmë kontribu, është pjesë e kësa i shëqëri, është gjysme e dënjas. Pra, pastaj, gjithashtu një pik te për më rëndësi dhe pëshpejtë të i pak, që është gjithë shumë e ambel dhe e mirë, vazhdimshmëria e hijgjëre e davetit. O, zëtë saj madhë davetit, e saj ambel, vazhdimshmëria e davetit, edhe në qastet më të ranë da tjetës tane. Imaginë pejgamberi ka rrezik kryte vetë, e Bubekri ka rrezik kryte vetë. Por me gjitha te, po bënda veta i bekuar, alejhi salatu e selam, sigur të Siraka, u Mumabe da tje edhe kështu më radhë, po bënda vetë, se da vetë kanë bëhë dhe pejgamberi të tina, në rastet në gjajsh me pejgamberi sallallahu aleyhi e sellem, se që është rast i Jusufit alejhi salam. Kërë rrasin i sufin e në mburg. Në mburg, pa ditë kush i gjallë prej familës, dhe vetë ku është i sufi. Nuk janë nisi me kukat, kukë për mu që amë ka gjithë, të këmë ka gjithë. Por edhe në mburg me bërë da vetë. Dhe Allah i madhruar, në cekin detaje, kër ishte anër aty në dë personave që pan anër, se si kë, para se mja u komentu anërën, se si i thirin dinin e Allahu të zogjel, dhe u bo se bep shkanë thonë në lemaja me u bo muslimanat të dy. Momentet ma kritike, e le mund kushtet normali, da vetën nuk bën me undal, atë sa ke mundësi, dinin e Allahu të rhape. Dinin e Allahu të mësja le hëgjëlarve, leja pun të më dha po, fetvate më dha po, ndërsa davet, më thonë dikuj që u falu, me i tregu dikuj vlerat e namazit, me i tregu dikuj ambelsiren e imanit që pojeton, po e përjeton, të në shpirtin tënë, ka pefal namazin, e ka keqit kitë mbules, me tregu për krenarin tënë që pojën djente se muslimane, hef, të dridhe toka, bam, bam, mi kalzu tjerve që unë jam krenare me musliman. Që të dinë? Edhe në kotë provimeve, edhe në kotë lire, edhe në kotë edhe në shpe, edhe në aftëbës, edhe në rrugë, për hapet dinin e të madhe të Allah të bareke, vëtala sepse sani, më i shtrejt të cilën e për e posedon muslimani, dhe nuk e dhja me lanë për fund krejt, apo jo, sakrifice madhe që dohet me bonë për din të Allahu, s'ka. E nuk ka. Pa dhanë për din të Zotit, pa dherë njërës për din të Zotit, nuk ka. Ska, pa sakrificë nuk ka. E sa me qenë punët më të mëdha, dhëtë me qenë sakrifica me e madhe. Këtu në hijgjret, ishte mpytje personaliteti më i shtrejt në këtë dunja. Ne, sa e shmujnë pejgamberin. Po e Bubekri sa ka shmujnë pejgamberin. Po sahabët të tjerë sa kanë shmujnë pejgamberin. Po Aliu sa ka shmujnë pejgamberin. Pra të arsujë Aliu asë që e bo një lafbile, kur pejgamberi tha, ki me nejtë në shtratin tim me bujtë, ki me ishpërnda e manetet,
e on e pëhec. A nuk mujti me kushtu Aliut me kry, po zbohet laf kry të tem koron pytje personalitet e Resulullahit, që me të është i lidhun Davet edhe din Islam dhe nuri dhe drita Allahun të këtë Allahun. Të njëjtë nxha, a bën laf Ebu Bekri, Sume, esmen, ajshen dhe të tjerë kur është pyetje personaliteti pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam i që ka arë pas tajnë këtë regim të mbel se se Ebu Bekri her i dil të djata se her majta se her para e mrapa e pejgamberi as kryt nuk e këthen të anash as djata as maj pëse i pështetur në Allahun për Ebu Bekri të tëte dere sa pejgamberi tha e pësha buk e puna jote her andej këndej Po më shkon mendja Resulullah, mos po djen dikush mrapa, e po dal le të mrok mush i gjeta. Dhe vdesën për ty. A jem gjendje me vdekë pejgamberin. Po më shkon mendja mos po cilmon dikush para, e po dal për para, le të vritë mun. E kush jam mun për Islam? Sakrificë. E mos flasëm për para dhe për mund dhe tjere tjere, natyrisht në limitin e kohës aktuarve që kalova, thash shumë sene në kry kam, apo në zemër i kam, se jë kry për zemër i kam, në kry se di që kam, Allahu ishtë për bleft me gjenet, e falim derit për kohën që në caktuan, e nuk e din në shtanë pyte për gjegjit, diçka nëse kemi lanë mango, zoti është aj i cilje ka pru ki din deri sët, dhe Allah, ka me që ki din deri në kiamet, por ne jem ata që fitojmë dhe ngritim me ki din lartë, ose kuku për neve të kondër të në hupim, dhe shkatrohme dhe hupim, dhjana ahiretin, zote më se dhash, zote din më se miri, bëna Allah, nëse e zxata, apo nëse nuk ja qëllova, apo nëse dika në rëndova, edhe njerë falim derit për sabë, për dërim, dhe për dy dishmeri, wassalamu alaikum, rahmetullahi, u barakat. Duke falendruar Hoxhën Doktor Shefqet Krasniqi në emër tuaj, pasi kuptuam që në thelbin e kësaj apam që mbrojtja e të madhit Zot kur nevoj nuk ka as për armë, as për muroje, as për kala, lumësja i që i mbështetet krijuesit të gjithë lavdishëm, na bëf Zoti për atyre të cilëve ne i mbështetemi Allahut. Duke kuptuar të rheqje të paraleleve të ndryshme, në përmjet analogjive, na bëf Zoti të futemi në kalan e besimit, në këta kala kaq të fortifikuar që lumësja ta të cilët u mundësoj Zoti e hinë në të. Ndërko për ata të cilët do të donin që t'i bënin pyetje Hoxhës së nderuar, për çfarë do lloj pyetje që mund ta kenë dert në zemra dhe në mendjet e tyre, mikrofoni është lëvizës, për deri sa ato të përgatiten për ndonjë pyetje, unë përsëri do të kërkoja që ta ftoja në skenë pikërisht atë nxënës të aletuar me atë kaq të ëmbël për të naknuar një ilahi e ky është Egzoni. Shin, bara ta.
A do të kisha të drejtën që në emër tuaj t'i thoja me gjithë zemër ta shpërblet Zoti. Po, inshallah o Zot. Apo? E përmbyllim këtë program me këtë tribun duke falendruar për zemërsisht këtë bashkëpunim të shkëlqyer të Këshillit të Bashkisë Islame të Prishtinës në koordinim me atë të Kryesisë të Bashkisë Islame. Edhe një herë u shpërblet Zoti. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fawqa kaidil mu'tadin.